Përshëndetje nxënës. Tema për sot titullohet Princi i Vogël, fusha, gjua dhe komunikimi, lënda, gjushi, pe klasa e 8, shkalla 3. Rezultatet e të nxënit. Nxënësi, mbasi lexon pjesën, u përgjigjet pyetjeve rreth saj, ndan pjesën në paragraf për të përmbledhur atë, gjen shprehje e fjalë të reja të cilat i shpjegon përmes shembujve, interpreton fragmentin nga pjesa duke vënë kontrastin mes personazheve dhe gjendjeve të tyre. Fjalët kyç, lule, dele, shqetësim, autor, princ i vogël, aviatori, gjemba, gjuhë, stil, trëndafil. Siç tham, pjesa titullohet Princi i vogël, e marrë nga novela me të njëjtin titull e shkrimtarit Eksupery, i cili autori me anë të personazhit imaginar princit pra, paraqen ndryshimet që kanë ndërmjet botës së fëmisë dhe botës së të rriturve. Princi i vogël është secili fëmijë dhe përmes tij autori jep mesazhin se të rriturit, nëse duan që bota të jetë e bukur, duhet të ruajnë brenda vetes imagjinatën, ëndrat dhe pastërtinë fëminore. Pra, princi i vogël është secili prej jush. Pasi ta lexoni pjesën, ta keni ndarë në paragraf dhe të shkruani një fjali për secilën prej saj, do të kaloni tek rubrika kuptimi dhe mesazhi. Ushtrimi i parë thot: çfarë i kishte bërë përshtypje princit të vogël dhe çfarë kërkonte të dinte ai nga miku i tij i madh që ishte pra aviatori? Dy janë personazhet kryesor të pjesës. Princi të vogël i kishte bërë përshtypje që delet han shkurret, por edhe lulet, dhe që lulet kanë gjëmba e këto ishin të panevojshme. Me këtë autori do të rrëfisë në botë ka njerëz të mirë, por edhe të këqij. Dhe të çdo njeri gjen dhe zbulon dy anët e ti në raste të veçanta. Ushtrimi i dytë. Pse princi i tregoj mikut historinë e zotërisë së speci i kush? A i atregon për arsye se, a ky njeri që a i quante speci i kush, për të ishte një qënje pa shpirt, që si ka marrë kur erë një luleje, nuk a soditur kur një yll, dhe nuk a dashur kur as kënd. Për të, ky lloj njeriu është kërpull, kështu e quan pra princi i vogël. Ushtrimi 3. Çfarë quan dhe serioze princi në jetë? Pra si çdo fëmijë që ato gjërat e vogla dhe të bukura për ta janë shumë serioze dhe që ne të rritur shpesh nuk i kushtojmë rëndësi, princi quan dhe serioze atë që lidhet me mbrojtjen qoftë edhe të një luleje pra. Për mbrojtjen e gjërave në jetë diskutohet, por ai shqetësohet edhe për një lule, pse një lule e këputim, pse e han një dele e kështu me radhë. Ushtrimi 4. Imagjinoni dy skenat që përshkruan shkrimtari. Pra janë dy pjesë, dy kontraste. Në njërën anë bota e fëmijës, gjërat që i pëlqente, për gjërat e vogla që i shqetësohej, dhe nga ana tjetër është bota e të rriturve, punët e tyre, impenjimet, interesat, dhe me anë të këtyre, ato harrojnë të shijojnë edhe ato gjërat bukura dhe ato pak gjëra që ju ofron jeta duke u marrë me punë. Dhe pikërisht kjo shprehet te ushtrimi 4 dhe thot, këtu do të vini në kontrast botën e fëmijëve, bota e pafajshme, kryesisht me gjërat të bukura që duan të njohin e shijojnë, dhe botën e të rriturve, ka ana tjetër pra aviatori, e cila gjithmonë është në lëvizje kjo botë, e zënë me punë dhe nuk i shijojnë ato që t'i ofron jeta. Pra, shqetësimet e tyre janë të ndryshme, aviatori për ato që lidhet me jetën e ti në këto moment, dërsa princi për problemet që ka në botë, se si gjërat e bukura po humbasin e tjerë. Ushtrimi 5. Do të plotësoni cilat ishin gjërat që shqetësojnë princin e vogël dhe cilat ishin gjërat që shqetësonin mikun e tij, pra aviatorin. Princi i vogël shqetësohet për jetën e gjallësave dhe fatin e tyre, për natyrën dhe gjërat që dëmtojnë atë, por edhe për natyrën njerëzore, që nuk i shijojnë gjërat e bukura të vogla që i ofron jeta. Ndërsa miku i tij i rritur shqetësohet për avionin, faktin që ka mbetur në shkretë të tir, e kështu me radhë. Pra për të dy personazhet do të bëni cilët janë cilësit fizike, cilësit morale, ku duken, mendimet, veprimet dhe gjykimin tuaj, në fund mund ta jepni për këto. Te ushtrimi 6,
pse autori e përdor shumë pikshin në pjesën e fundit. Në fakt, me anë të shumë pikshit, autori do të tregoj se autori dëshiron që bota të ketë lule, të jetë e bukur, dhe ja premton këtë princit, por nuk dihet e sigurt. Ajo gjithmonë do të ketë probleme të mëdha. Autori gjithashtu jep të drejtën lexuesit që të mendoj si të doj. E le, pra, në ndim të lirë. Ushtrimi 7. Në pjesë ku princi tregon për zotërisë si spec i kuq, jepen disa fjalë që fillojnë me dhe, me dhe, pra, me lizën dhe. Çka dashu të përforcoj shkrimtarin me këtë përsëritje? Në fakt, liza dhe në këtë rast jep delsi pjesës dhe me këtë pjesës përforcuese, autori do të jap indignatën e princit dhe se vërtet nëse ka diçka serioze, është ekzistuarit një bot me probleme e me gjëmba. Pra tjetosh në një bot që jo gjithçka është e bukur, e paqt, por ka dhe probleme. Ka dhe gjëra që jeta nuk shkon vaj, themi. Ushtrimi 8. Ushtrimi 8, plotësoni me të vërtet ose gabuar cilësit e njeriu specifikush. Normalisht që ai del me cilësit e njeriu shumë të ftoht, egoist, pa pasione, i sakrificës, por shpirt zbrazur. Ushtrimi 9, kur princi shpjegon se cilat janë për të gjithë gjëra serioze, ai bën disa pyetje, të cilat nuk ua merr dot përgjigjen. Shtregon kjo për gjendjen shpirtërore të princit. Pyetjet retorike kanë në vetvete dhe përgjigjen, dhe ai kupton në një farë mënyrë se nuk ka përgjigje pozitive për to. Veç konstatimi i tij për botën me gjëmba është i vërtetë dhe kjo është e dhimbshme. Elementet real si aviatori dhe problemet e tij gëshetohen me elementet fantastik dhe që është pra dhe si princi i vogël, që ishte dhe personazh fantastik. Lulet në Sahara, bisedat me to dhe bota e ti ishin tek elementet fantastik. Kemi pra elementet real dhe elementet fantastik. Detyrë shtëpie kërkoj të bëni 9 në fletore dhe ushtrimin 10 në faqen 140. Ju uroj punë të mbarë dhe faleminderit.